Lufta Rusi-Ukrainë ka prekur edhe aktivitetin e sipërmarrjeve shqiptare në diaspor, por edhe në vendin tonë. Në një intervist për televizionin Skan, sipërmarrësi në sektorin e ndërtimit Panajot Rumi, kompania e të cilit operon në disa shtete në Ballkan dhe Europë, shprehet se pasojat në Shqipëri kanë qenë më të vogla në raport me vendet e tjera. Lufta në Ukrainë, sigurisht është një fakt i cili na hidhëron dhe na ka ndryshuar ditë për ditëshmërinë e biznesit. Kjo ndodh në gjithë Evropën dhe në gjithë botën, edhe në Shqipëri janë të dukshme pasojat, por e vërtet është duke krahasuar shtetet e huaj, ose shtetet ku ushtrojmë aktivitetin, edhe duke krahasuar Shqipërinë, Shqipëria deri më tani është prekur më pak. Megjithatë, ai rendi disa nga pasojat që janë vënë re në vendin tonë nga fillimi i luftës e deri më tani, që kanë ndikuar në sektorin e ndërtimit. Sigurisht, po të shikojmë zhvillimin që ka një kompani, këto fillimet e muajit 2022 për shkak të luftës në Ukrainë kanë sjellë ndryshime, vonesa në materiale, vonesa në lëndë të parë, në ngritje të çmimit dhe shumë pasoja të cilat vijnë nga këto. Lufta në Ukrainë ka riformatuar tregjet thuajse në të gjithë botën dhe i ka përballur sipërmarrjet me problematika nga më të ndryshmet.